Republika e kafes. Shanset në jetë janë aq të shumta sa janë dhe frymëmarrjet e njerëzve, dhe ajo që kërkohet prej secilit është që të jetë aktiv, të përpiqet dhe të derdhë djersh. Zoti do t'ja hap dyert e riskut dhe të suksesit. Historia e mposhtme bën fjalë pikërisht për këtë. Ajo është një zonjë nga Iraku dhe quhet Sehara Hashimi. E datë lindjes 1968, ajo vetë udhtoi për në Angli me studime. Pasi u diplomua në drejtësi, bëri përpjekje për të gjetur punë në profilin e saj, por nuk pati sukses. Gjeti një punë të ndryshme nga studimet e saj, por edhe atje pas 5 muajsh pune e përzun. Nga i vëllai që jetonte në Amerikë, i erdhi një ofertë për punë në një bank, ofertë të cilën e pranoi dhe u nis me një herë. Por me të vajtur atje, gjithçka u përmbys. Jo që nuk u punësua në bank, por nuk po gjente ndonjë punë tjetër. U detyrua të kthehej përsëri në Britani. Një ditë ishte ulur në një kafene duke pirë kafe dhe duke menduar për jetën e saj. Kur rufiti kafen, vuri re se ajo kishte shije të hidhur, gjë e cila nuk i pëlqeu. Pa e përfunduar kafen, u ngrit dhe vajti tek një kafene tjetër, por edhe atje shija e kafes ishte e keqe. Çfarë është kjo kafe kështu? Si nuk ka një kafene për të qenë këtu në Britani? Përse nuk hapet një kafene ku të ofrohet kafe e shishme si ajo që ishte mësuar të pijë në Amerikë? Të gjitha këto ishin pyetjet që i erdhën atë çast në mendje. Ideja që i erdhi në mendje ishte që të hapte një kafene të tillë e cila ofron kafe me shije. Këtë ide u prezantoi tek 16 institucione financimi, por që të gjithë e refuzuan. Megjithatë ajo nuk e humbi shpresën, por vazhdoi të kërkojë derisa më në fund arriti të siguroi një fond prej 27.000 pound nga Ministria e Tregtisë dhe Industrisë. Ajo hapi kafenen e saj të parë në vitin 1995, ku ofronte 10 lloje kafesh me mjalt, kanell e të tjerë. Projekti i saj vazhdoi të zgjerohej dhe 10 vite më vonë ajo kishte 42 dek kafenesh të saj, ku ishin punësuar 800 persona. Të gjithë kafenet e saj mbanin emrin Coffee Republic, Republika e kafes. Në vitin 1998, kompania e saj fitoi një shumë prej 8 milion pound. Pas këtij suksesi, Sehara thot: "Pas kësaj përvoje e kuptova që jeta është plot me shanse." Në vitin 2003, Sehara Hashimi shkroi dhe një libër me titull Anyone Can Do It, Kushdo mund ta bëj, në të cilin flet për përvojën e saj, u dhe ofron këshilla që mund të duhen personave që kanë ide se si ti shndërrojnë në realitet. Ndiqi ëndrat e tua dhe ki besim tek Zoti dhe tek aftësitë tua. Zoti ja hap dyert e riskut dhe të suksesit kujdo që bën mund, kujdo që përpiqet dhe u shkon pas ëndrave të tij.